Njëstër vetës cirku është kafshuar e sulmuar për vdekje nga ariu për të cilin kujdesej, teksa haroi të hiqte maskën e fytyrës para se të hynte në kafazin e kafshës. Ariu i cirkut nuk e njohu 28-vjeçarin fatkeq Valentin Bulic, prandaj e sulmoi mizorisht kur hyri në hapësirën e tij, sipas deklaratës së cirkut shtetror të Moskës. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Në sulmin brutal, Ariu i quajtur Jasha kishte kafshuar stërvitësin në kokë dhe e kishte goditur atë me kthetra në trup. Kolegët e tij të cirkut kishin arritur më pas të tërhiqnin trupin e të Ariut jashtë kafazit, por ai vdiq më vonë në spital nga plagët. Sipas informacioneve, Bulic, i cili ndronte të bëjë stërvitës arinjsh, kishte hyrë në kafaz për një rutinë të zakonshme pastrimi. Ai kishte mbyllur derën nga brenda, siç është praktika normale për të ndaluar që Ariu të largohet, por fatkeqësisht kjo shërbeu për ta bllokuar brenda gjatë sulmit vrasës të Ariut.